Të nderuar teleshikues, do të flasim tani për kinematografi dhe të ftuar kemi Arbër Loci, aktori filmit Blood Mix në Hollywood. Së pari Arbër, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Së pari, sa vjeç jeni? Unë jam në 20 vjeç. Kur keni emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me familjen tuaj? Unë kam diku rreth 5 vjet. Rreth 5 vjet dhe aktualisht ju po studioni për aktrim, jeni në vitin e parë, në mos gaboj. Çfarë mund të na thoni më tepër? Tani sa po kam vazhduar shkollën e lartë për aktorim, edhe jam marrë me disa projekte private, por gjithashtu edhe me modeling. Ju jeni aktor i filmit Blood Mix, që është një film aksion. Por çfarë bën fjalë ky film? Është një film aksion i cili ka të bëjë shumë me arte marciale, kur është diçka që nuk e shikon shumë nëpër filma shqiptar, edhe është diçka që më ka pëlqyer shumë. Po për çfarë bën fjalë në detaje? Nëse mund na thoni objektin e filmit. Më shumë në detaje ka të bëjë me një person i cili jeton me qindra vite, edhe ai ka dëshirë që të vdesi sepse nuk mund të jetojë duke parë njerëzit e tij të dashur të vdesin kur ai jeton më gjatë më gjatë. Po mund të thoni më tepër për shembull? Domethënë është ajo skena kur unë jam i keqi, dhe aktori kryesor duhet të gjejë mënyrën që të shkojë deri te unë për të më vrarë. Ajo është mënyra e vetme për atë që të shpëtojë nga mallkimi, që i cili ja kanë bërë që me shekuj. Edhe duke ndalë nga ky mallkim, ai mund të shpëtojë të vdesë. Pra ju keni një rol të një personazhi negativ në film, po thoni. Po. Po, për shembull skenari përveç se shkurtimisht si ju e përmendët, çfarë përshkruan tjetër element të në jetën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo ku e ka marrë fillesën? Filmi përbëhet nëpër edhe jashtë Amerikës, nuk është mund të jap shumë të lëna, por diku nëpër vendet të Afrikës, edhe në sigurisht në Amerikë. Edhe ka shumë skenë kur është aksioni, por edhe horrori. Gjithashtu. Pra xhirohet në disa shtete, thatë ju? Po. Nuk xhirohet vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi vënë re që vitet e fundit për shkak të pandemisë është përdorur shumë edhe Kanadaja si një vend për të xhiruar filma nga Hollywoodi, duke qenë se ka më pak kosto dhe ndërkohë është një shtet afër Shteteve të Bashkuara. Ka ndodhur edhe në rastin e filmit tuaj? Në rastin e këtij filmi ka ndodhur që vetë regjizori ka dashur dëshirë që ta bënte diku më të gjerë, më të hapur si film, kështu që ka qenë jashtë, shumë jashtë Amerikës, dhe i gjiku të Afrika. Pra është shtrirë në disa shtete për xhirime, thoni ju. Kur do të shfaqet premiera e këtij filmi? Premiera është vendosur diku në verë, por nuk kanë saksisht një muaj ose një datë. A do të shfaqet në të gjitha kinemat botërore? Deri tani do shfaqet në kinemat amerikane edhe së shpejti do dalin në Netflix. Do të dalë në Netflix, që është një ndër është rjeti më i shikuar, që ka edhe shikueshmëri më të lartë të filmave në të gjithë botën. Po. Me sa dihet. Por a ka pasur sukses ky film me të dhënat që ju keni? Me të dhënat që kam edhe më aq sa kam parë, sepse lejoa deri diku që shikoj pak skenat, atë që kam bërë vetë edhe të cilat kanë ndodhur më parë, edhe derisa shikoj filmin më duket shumë i mirë, diçka që është shumë e avancuar edhe ndryshe nga filmat që kam parë ndryshe. Pra ju po thoni që ka një teknologji të përparuar në mënyrën se si xhirohet dhe regjistrohet ky film ose produksioni. Po. Është diçka që s'e kam parë ndonjë vend tjetër, është një teknologji që hollywoodiane. Hollywoodit e cila që ka të bëjë me science fiction, me kur ndodhin shumë se horrori ka të bëjë pjesa e atyre që ku vdesin njerëzit që i modifikojnë, edhe ka shumë sisteme elektronike. Pra, përveç se xhirimit që ju bëni si aktor në teren, përsëri ka edhe, ju thoni edhe modifikime elektronike që bëhen me anë të kompjuterit, të teknologjisë, përmend. Po. Si e përcaktoni rolin tuaj në këtë film? A ju pëlqen ky rol? Deri diku nuk kisha shumë i lumtur me faktin që ti je person negativ. Por deri diku më pëlqen fakti që është ajo pjesa kur zihemi, edhe është ajo që kërkonte shumë stërvitje. Edhe ajo më pëlqeu fakti që po bëj diçka që është ndryshe nga aktorët e tjerë që njoh, që është ajo ndeshje dy luftimet,
është diçka e madhe për një fillestar si unë. Për sa kohë ju është dashur që të stërviteni për këtë film, për realizimin e tij? Në fillim kur vazhdova, thanë që dhe diku jam mirë, fiziku edhe pamja, por që duhet bërë stërvitje, kam bërë stërvitje rreth 4 muaj për çdo ditë, diku te 2-3 orë. 2-3 orë çdo ditë për 4 muaj. Po. Pa ndërprerje, pa të shtunë të diell. Pa të shtunë të diell. Interesante, pra nuk është se mund të realizohet me një herë, pra të duhet përgatitje fizike për këtë, po, për dy luftimet që u bëni aty. Ka qenë një rast që duhej përgatitja e dy luftimeve, ajo kishte gjë e rëndësishme, sepse kisha dy luftime me aktorin kryesor dhe duhet të praktikonin bashkë që të dilte sa më realist pjesa. Pra të dukej si e vërtet për publikun që e ndiqte. Ju stërviteshit tek palestra ku realizoi filmi, pra në Hollywood apo në palestra personale? Unë gjithashtu frekuentoja edhe palestrat private, të cilat janë që stërvitja vetë, sepse kisha dëshirë të bëja stërvitje ku ka të bëj ndryshe nga ato që jepshin në Hollywood. Sepse ajo stërviteshit edhe privatisht përveç se po. Sugjerimeve që ju merrit nga regjisori ose producenti, si dhe skenaristi për shembull, se ju merrni dhe sugjerime nga po, na japin sugjerime specifike se si duhet të bëhen ushtrime edhe çdo gjë, se kena edhe pjesën kur zihen, edhe ajo pjesa kryesore është që dy luftimet duhen ushtrohen ditë për ditë, është diçka që duhet mbajmë trupin në formë edhe nuk është se duhet bëjmë diçka jashtë atyre. Po, nuk mund të dalësh jashtë skenarit. Po. Në bazë të një skenari filmi do të veprosh, edhe në lidhje me stërvitjen. Nëse ju nuk stërviteshit çdo ditë, atëherë mund të humnit performancën ose formën fizike që ju duhej për filmin. Po, sepse duhej forma më e mirë për filmin, sepse ata gjykojnë sipas sa ke dëshirë ti të bësh këtë film, nëse je i ngathët ose nuk e dëshirë dhe nuk po bën atë që duhet, atëherë të heqin jashtë filmit, është diçka që është të zëvendësojnë me një aktor tjetër. Sa kohë është dashur për realizimin e këtij filmi? Sa muaj ose sa vjet? Ky film deri tani ka shkuar për rreth 2 vjet sepse për shkak të pandemisë, edhe ky rasti që u ndërprit diku rreth 8 muaj, edhe akoma nuk është mbaruar tamam, ka akoma disa editime që bëhen nga kompjuteri. Edhe ajo gjë e rëndësishme që akoma s'ka mbaruar edhe ka vonesa. Kur mendohet se do të përfundojë se do të dalë në mendohet që do përfundojë dhe do jetë gati. Edhe sa kohë duhet? Që përfundojë të jetë gati diku rreth 1 muaj e disa. Që pastaj diku 1 muaj bëhet përgatitja për premierën. Si ka nisur karriera juaj si aktor, Arbri? Karriera ime vazhdoi me një situatë ku unë shkoja në një klasë private çdo diel, edhe ai mësuesi që kisha aty u merrte deri diku vetë me disa gjëra edhe njëte persona të cilat mund ndihmoshin mua. Edhe kështu qelloi që u futa në pjesën e aktorimit. Pra si thuash, ju trajnuat si aktor në një kurs privat, dhe më tej ai sugjeroi që ju mund të luani të pjesë dhe kontaktoi dhe personat e duhur regjisor për këtë film, për këtë pjesë që ju kishit. Po. Sa e vështirë është ndërkohë për një aktor shqiptar, qoftë edhe të huaj, të luajë një film në Hollywood? Duhet të them, kur e shikoj në televizor më duket diçka shumë e thjeshtë, që këtë mund ta bëj kushdo, por mundimi është e gjitha shumë punë, duhet të rrish me orë të tëra, edhe fjalë që ke për të thënë, duhet thuash me 100 herë sepse duhet i bësh ashtu si i do regjisori. Duhet i memorizosh të gjitha përmendësh dhe duhet të luash fikse skenën ashtu si kërkohet një skenë të paktën. Po. Dhe kjo është një punë e madhe, po thoni ju. Po, është deri diku më e vështirë se ç'duket. Po, për të hyrë në Hollywood, në kuptimin për t'u kontaktuar ose për ta luajtur këtë pjesë. Patjetër është puna e madhe që ju po thoni për luajtjen e një filmi, por nga ana tjetër, sa e vështirë është të hapësh një derë në Hollywood? Dua të them që shumica për të hapur derën në Hollywood është që duhet kesh njohje, po nga njëra anë edhe talentin. Ajo gjë kryesore, sepse
ti mund edhe të kesh dëshirë, mund njohësh njerëz që mund të hysh në Hollywood, po pas pa talent ose ke dëshirën, atëherë nuk mund të mund t'ja dalësh në Hollywood. Pra kërkohet edhe talenti, thonë ju, përveç se që duhet të kontaktosh dhe njerëzit e duhur, të cilët të japin një mundësi. Po. E drejtë. Veç zhanrit aksion që ju përmendët ose ato t'ju pëlqenit, do t'ju pëlqente që të luanit edhe komedi ose dramë? Komedia ka qenë gjëja e parë që më ka ardhur në mendje që kisha dëshirë, sepse fakt si më thon ne shqiptar njihemi si komedin, por duke bërë stërvitje, duke marrë me disa gjëra edhe sugjerimet që më dha vetë mësuesi, ishte ajo që më bëri të pëlqej më shumë aksionin. Por kam dëshirën shumë që bëj filma diku edhe komedi, aksion, edhe dramë gjithashtu. Pra të jenë të ndërthurur aksioni dhe komedia paka shumë si filmat e Bruce Lee që luan të dikur. Po. Paka shumë ai lloj zhanri, po. Mendoni ju. Sa ju ka ndihmuar fakti që imitonit aktorët e humorit kur ishit i vogël në Shqipëri? Sa ju ka ndihmuar kjo në aktrim? Ai ka qenë deri diku ndim e madhe sepse e kisha shumë të thjeshtë të imitoj atë rolin që ku e lexoj në flet, më vjen në mendje se si ky person duhet dali në kamera. Dhe kjo ishte gjë e mirë që më bëri të ndihem më i lehtë në për kamera edhe në për pjesën e gjërimit. A nuk mendon se janë dy zhanre të ndryshme, për shembull këtu ju është dashur të stërviteni fizikisht, ndërsa në rastin kur ju imitoni aktorët e humorit, ju është dashur që të punoni me zërin. Po, janë dy gjëra deri diku të ndryshme, deri diku edhe që kanë një pjesë të përbashkët, sepse është ajo që praktika që duhet bërë çdo ditë që të bën më të mirë. Keni shumë të drejtë sepse çdo punë e mirë arrihet me një përkushtim, se një përgatitje apo praktikë, si thatë ju, nuk mund të dalësh me një herë të shkëlqesh ose të kesh sukses, qoftë në një film, qoftë në një rol, qoftë në një çfarë do lloj pune, qoftë çfarë do lloj profesioni. Kërkohet një punë e madhe pas kuintave, themi ne. Ju e keni pas kuintave, ju të filmave, por për çdo profesion vlen kjo. Është punë, 80% do është punë, 20% mund të jetë talent dhe dhunti e dhuruar nga Zoti, por një pjesë e madhe është punë. Gjithashtu jeni marrë edhe me modeling. Keni sfiluar si model. Është pasioni juaj? Po, modeling ishte diçka që në fillim nuk isha shumë dëshirë sepse mota u ka marrë më para se une, edhe ajo ka pasur modeling si sfilata. Edhe deri ku nuk është më pëlqen shumë sfilata sepse ja, ishin shumë të gjata me orare, edhe nuk ndjeja shumë rehat me ato oraret, por ndërkohë duke bërë lidhje me njerëz, edhe bërë lidhje me disa modeling, vetëm për rroba, që mund të shkojnë në një vend, një orë, dy orë, dhe bëjnë fotot, edhe mbaron. Është diku dhe diku e shkurtër, por e që është më thjesht, je më i rehatshëm. Pra ju mendoni që është një punë me orarë më të reduktuar, se sa të jesh aktor ose të jesh në një profesion tjetër. Për këtë arsye keni zgjedhur? Po, diku po, por varet sa sepse unë kam vazhdimin tani edhe nuk është se kam shumë lidhje, por ku bën më shumë lidhje mund të kesh aq më shumë punë. Modelingu është diku aq mirë sa aktrimi. Është po njësoj si aktrimi, thoni që kërkon një lloj përkushtimi? Po. Kërkon aq përkushtim sepse shumica e modelingut është diku që të kesh edhe pamjen, edhe fizikun, e gjithashtu që të dish të pozosh nëpër kamera. Kjo që e rëndësishme, por që ka pak ndryshim me aktimin, sepse aktimi ke atë edhe zërin edhe performancën fizike që të duhet ta tregosh. A qartë kurse aty duhet të mësosh dhe të sfilosh, mos gaboj. Po, deri diku po. Jo vetëm foto, por edhe sfilata, mode. Po. Ke marr pjesë në sfilata? Sfilata tamam nuk kam marr deri diku pjesë. Sepse, si që po thoja, nuk është se kam shumë dëshirë. Edhe jam fokusuar më shumë me brendet e një ora, që bëjnë vetëm photoshooting. Vetëm photoshooting, do më thëmë vetëm koleksione fotografike po. Të modeling, në regull. Po noti, kemi parë që ju jeni dhe një notari mirë, që farë vendi zë në jetën tuaj? Noti ka qenë diçka që vazhdoj që në fillimet e mija të kërë rrita në Amerikë, në shkollën e gjimnazit në Amerikë e kam pasur shumë dëshirë. Edhe ku vazhdova notin, është ajo pjesë që Amerika t'jep atë mundësinë. Edhe duke bërë notin, ishte diçka që më hyri shumë në zemër, edhe
fatkesisht mbas e mbarova, jo të gjitha gjimnazet japin mbas gjimnazit, jo të gjitha shkollat e larta japin mundësinë që mund ta vazhdosh. Jo të gjitha kanë atë skuadrën. Edhe e kam vazhduar për 4 vjet në Keni bërë kurse gjimnaz. Profesionale apo vetëm gjimnaz në shkollë? Deri ku jo, sepse isha edhe aq mirë saqë kam qenë në dy vitet e fundit të gjimnazit kam qenë kapiteni i skuadrës. E kjo ishte diçka që Pas keni qenë një notar i mirë, përveç se model edhe aktor. Po, ka qenë diçka që më pëlqeu shumë. Edhe isha ajo puna në skuadër, ajo ishte gjëja që më pëlqeu më shumë, që më bëri të motivojmë edhe që ta bëjmë më shumë notë. Pra nuk jeni trajnuar ose stërvitur nga një trajner profesionist që t'ju merrte dhe t'ju instruktonte mënyrën si ta bëni notën apo thjesht në shkollë? Mësuesi që ishte i shkollës, ai jepte mbas shkolle jepte 2 orë leksione për notën, cili ishin stërvitje për gjithë notarët, që jepte edhe deri ku private, sepse jo shumë e frekuentonin atë. Pra këto ishin kurse private. Ju i frekuentuat këto? Po. Do me thënë keni bërë dhe aktivitet privat sa i përket notit dhe bo. Kurse. Cili është filmi juaj preferuar? Filmi preferuar është Dedi ku... nuk është kam Dedi ku një të preferuar, sepse keni më qenë shumë... Të gjithë kemi disa. Po, filmi dhe Jackie Chanit, Russian Hours, është me disa. Ka Russian Hours 1, 2, por ata janë filma që më pëlqejnë më shumë, sepse më pëlqen ajo pjesa që Jackie Chan i ka arte marciale, aksionin, por gjithashtu edhe komedinë. Pra, cili zhanr është i preferuar i juaj? Se përmendët disa tani, por Po, Jackie Chan është një nga më të preferuar që kam. Është aktori juaj i preferuar, po thoni. Kurse zhanrët ju pëlqen aksion, me sa kuptova? Aksioni, komedia, deri ku edhe romanca. Që ka të bëj, unë ka më shumë dëshirë diku një lidhje së bashku, nuk mendoj si mund të bëj dhe diku një film thriller, që është vetëm thriller, sepse më duke si kur është pak ndryshe, po t'je një kombinim. Pak më i fort për të parë, të kelë në mundjeve të trëmë, më mirë romanca dhe komedia, thënë ju, sepse ato janë pak më argëtuese për ne. Po, ajo është gjëja më e rëndësishme. Për shkak se kemi dëshirë dhe të qeshim, ose t'jemi dhe të gëzuar, ta kaloj me humor dhe këtë periudhë të vështirë kur ne të gjithë, ku e gjithë bota ndodhet. Po. Po aktoria juaj e preferuar? Aktoria e preferuar është dikush që kam pasur ëndër deri ku ta takoja, deri kur e takova vet. Që kam qenë 14 vjeç para se të arrija në Amerikë, kam parë në televizor Selena Gomez, ndër që jep edhe për këngëtare famshme, gjithashtu edhe në për filma që ka dalë edhe kur ka qenë rasti që kam takuar vetë personalisht. E keni takuar Selena Gomez? Po, e kam takuar vetë personalisht e ka qenë gjithka që kam thonë, wow, e kam takuar, takuaj Selena Gomez. Për faktin që ju jeni në Hollywood, ju jepet mundësia, se për shumbull të gjithë persona, përfshi dhe ne që kemi të preferuar i tanë si aktor në Hollywood, nuk mund t'i takojmë për shumbull, thjesht mund t'i shohim, por vetëm kaqë, kurse ju e keni takuar. Dhe çfarë bën këta aktore më të veçantë, ose që spikat nga të tjerat për shumbull, përse ju pëlqen ajo, ose Jackie Chan? Diçka që ka veçantë është zëri që ka një zë të mrekullueshëm, që është një zë natural, duhet të them, edhe gjithashtu nuk është si person që e takoa vetë personalisht, ishe shumë, si që po e shikoja në televizor, si që ka menduar, një person shumë i sjellë, shumë ndryshe nga si që e përshkruajnë që ndryshe janë, ndryshe jepen në për jetë sociale. Pra është modeste, thoni, ju e përullur, nuk është një person arrogant ose krenar, që thotë jam e famshme dhe nuk kam dëshirë të takoj të gjithë personat që duan të më takoj. Ka qenë modeste? Modeste, po. Do më thënë, ju ka pëlqyër dhe kur e keni takuar, nuk është se vetëm në për filma? Po, ajo ka qenë gjëja që më pëlqyër më shumë, më bëri të pëlqyër më shumë si person, e cila ishte edhe më deste në jetën reale, si thonë. Po, pra keni vlerësuar dhe karakterin nësa jo vetëm paraqitjen, apo edhe zërin, si thatë ju, sepse ajo ka zëtë burë, për shkak që është dhe këngëtare. Po. Natyrisht, për të parë është testuar nga zëri dhe pastaj edhe paraqitja, po dhe fakti që Selena Gomez sot është një ndër personazhet e njohura në botën e artit dhe të muzikës. Po. Dhe të aktrimit. Nga ana tjetër, cili është filmi që ju keni si projekt për të ardhmen? Deri tani kam dëgjuar disa, por nuk mund të them emra,
sepse nuk më lejon kontratat. Nuk mund t'i publikoni si emra, por keni disa, jo vetëm një, por disa. Dhe kur mendoni afërsisht që të realizohen këto si projekte? Janë për të nisur apo janë në proces? Janë disa projekte që janë duke u nisur, që të nisën deri diku gjatë verës, por që është një proces shumë i gjatë, diku deri një vit deri në 2 vjet. Pra, ne nuk mund të themi dot titullin e filmit, por mund të themi zhanrin për shembull. Çfarë zhanre janë afërsisht këto filma që filmat si deri diku janë aksion, po gjithashtu që kanë edhe pak komedin, po duhet të them komedin e errët. Komedi e zezë. Po. Komedia në fakt është një ndër gjërat më të bukura sepse i bën njerëzit të ndjehen më të lumtur, sepse dhe aksioni kanë secili zhanr ka ato pjesët e veta që i tërheq publikun ose pjesë të publikut, por komedia është në gjykimin tim ndër më të vetë zhanri më i veçantë për shkak se njerëzit përmes saj marrin perceptimin e artit, por ndërkohë edhe ndjehen më të lumtur. Cila është këshilla juaj për aktorët e tjerë, shqiptar ose të huaj, të cilët aspirojnë për të bërë karrierë në Hollywood? Do të them për gjithë aktorët, po gjithashtu edhe artista që merren që kanë atë vullnetin, dëshirën që bëjnë çfarë mundën që të arrijnë aty ku duan, është do të them që ndiqni ëndën edhe mundoni aq më shumë bëni atë që doni, punën që doni, sepse në fund, nëse përfundojnë një punë që nuk keni dëshirë, do jetoni gjithë jetën tuaj duke bërë një punë që nuk do e keni dëshirë. Pra ju, po ju sugjeroni që përveç se të zgjedhin një profesion, të zgjedhin dhe diçka që e kanë pasion. Po. Po jo. Po nga ana tjetër që ata të arrin këtë ëndër vërtet, se ne dim sa i pa arritshëm ose i pa mundur është Hollywoodi, qoftë për ne që po e diskutojmë këtu. Atëherë, çfarë këshille keni, si mund të arrin ata? A është e mundur të arrin vërtet që të shkojnë në Hollywood? Se kemi shumë aktorë të njohur dhe shqiptarë që dëshirojnë, por ndoshta nuk e kanë arritur dot. Duhet të them është e gjitha lidhja që aq më shumë njerëz njohësh, aq më mirë është. Edhe duke njohur aq më shumë të jep mundësi atë, sepse ata kanë lidhje me regjisorët e tjerë, edhe nëpërmjet kësaj, atëherë mund të fundosh dhe ti në Hollywood. Arbër, ishte shumë kënaqësi që ju kishim sot në studio dhe ju falenderojmë për intervistën që ju dhatë për ne, për informacionet e përcjella sa i përket artit, kinematografisë dhe ju urojmë shumë suksese në karrierën tuaj si aktor dhe jo vetëm. Faleminderit juve për ftesën.